nuk u hodh asnjë hap për zëvendësimin e rreth 140 drurve të dëmtuar në të dy anët të rrugës së Hotit të Ri. Është në rrugët më panoramike të qarkut të Shkodrës, ndërtuar në vitin 2015, e lënia është kujdesit më minimal për të mirëmbajtur. Piese e projektit të saj ishte mbjellja fidanve pyor në të dy anët, nga mbikalimi hekurullor te kish kombinati druri deri në afërsitë urës së mesit. Kur ora e gjelbërt e tyre i ka dhënë jeshi qarkullimit, atë sa banorët e quajnë rrugë turistike. Por as për fidanët dhe për elementet e tjerë të saj nuk ka vëmendje mirëmbajtje kjo rrugë, theksojnë kështu banorët. Është një rrugë panoramike, është bërë domethënë tash 60 vjet. Tash 60 vjet s'ka vukur njëri gjallë në dorën, ta vetëm ça prish. Kjo në fillim ishte super si rrugë. Është një rrugë më të bukur në Shqipëni. Jo se thëm unë pas, unë kam shtëpinë fill aty. 15 pem, si moj mirmoj vet, u kam lule vet, i vadis vet, i mirmoj vet. Tjetër gjatë, tana janë prish, me të rinat si mërkush, kanalin se pastron njëri gjallën bot. I kena vadit vet, i kena mirmoj vet, dhe tu tash s'kena mundësi me i mirmoj. Me përjashtim të evadimit të kontinjerve të mbeturinave, nuk ka asnjë shërbim tjetër në këtë rrugë, të cilës akoma i mungon edhe ndriçimi gjatë natës. As ka drita i to, i kanë vu, disa njërës kanë vu drita vetë, personalisht, i paguin vetë. Janë shumë njërës njëtu në përhotri, si bëmë u shku në shpiti sot, edhe i shefti si i paguin, i kanë vu në sahat vetë. Logojte, nuk nezin drita. Drita ta vash avash, po shtyllat po shkojnë të na, i kun të na, se i kun avash avash. Janë kanë të na në regullë, sot se onas 30% kanik. Edhe pak vite, edhe 30 tjera, edhe miru pofshim, edhe na do të braktisim, se s'kena kam e shku për braktisim. Ndonë se po bëhen 7 vite që është ndërtuar, çuditërisht akoma nuk është marrë në dorëzim nga bashkia e Shkodrës, me saj dhe autoritetit rrugor, gjithë këto vite nuk kanë mjaftuar që të sqarohen pretendimet e palëve dhe të dorëzohet kjo rrugë për të administruar rregullisht. Faktikisht gjithçka ka mbetur pezull, ashtu si këto mbeturina stok në kanalin e Shtodrit, sa i përket kësaj zone.